gentlemen, this is Mr. Sarah. Safir, i përshëndesin për këtë familjen, a special për princin, për princeshen. Ashtu edhe e biri për këtë familjen, për këtë misafir. Hajde bashallah, edhe loj i dunisi, i përshëndet. Ha, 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 ha. Alice me Alinden për cilë muziket special Miki Faiki jashtu ja po për herë gjendetit kujtesën smartesën e djallit i shumë akzime tjera ajna mashallah. E kralica që jasa. Hajde bashkëllë. Thank you.
Hadi sërmi me dy zonat.